Por do flasim më gjërësisht për plotësimin e kësaj rregullore nga Banka e Shqipërisë pas skandalit që u pa dhe me mikrokredit, nërko do të fokusohemi edhe tek lëvizja e fundit e Bankës Qendrore Europiane, e cila vendosë të ndryshoj normën bazë të interesit pas 5 vitesh. A ka përfunduar lufta me inflacionin dhe është një sinjal që do të udhëhiqet më pas edhe nga bankat e tjera, përfshirë dhe Bankën e Shqipërisë. Kam kënaqësinë të diskutoj këtë çështje me zonjën Teuta Nunaj, eksperte për ekonominë. Përshëndetje, mirë se erdhët në Money Report. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. Dua tani së pari me rregulloren. Plotësohet dhe forcohet, po themi, mbrojtja e konsumatorëve. Ndoj që nga inserti ishte një reagim i shpejtë, si e, i pat këto ndryshime që vinë? Do themi që është një reagim i duhur, brenda pritshmërive të paralajmëruar nga ana e guvernatorit të Shqipërisë. Pra për sa kohë ndodhi një ngjarje e cila lidhej drejt për drejt me dëmin që u shkaktua qytetarëve, ku dy nga shoqatat ose nga ato që quhen institucione jo bankare kishin abuzuar me të drejtën e qytetarit. Automatikisht Banka Qendrore, pasi kreu një proces revokimi të licencës së të dyve këtyre institucione, automatikisht është hapi i dytë. Pra si do veprohet pas revokimit të licencës me këtë numër të madh kreditorësh, të cilët janë në debi, jo vetëm kundrejt institucioneve jo bankare, në këtë rast që kanë marrë kredit, por edhe kundrejt vetë procesit ose vetë sistemi bankar. Pasi edhe vetë nga ana e guvernatorit është deklaruar që një pjesë e këtyre kredive të këqija do rikthehen në sistemin bankar. Kjo automatikisht lindi si një domosdoshmëri, si një nevojë që ky proces tashmë të ligjërohej ose të bëhej zyrtar. Prandaj në këtë rast ndryshimet e realizuara nga së fundmi dhe të miratuara nga Këshilli Mbikëqyrues i Bankës Qendrore ose Bankës së Shqipërisë janë realisht ato çka do t'i japin të drejtë Bankës Qendrore ose Bankës së Shqipërisë të veprojnë më tej me këto dy institucione bankare. Pra është përcaktuar forma ligjore se si do procedohet. Dhe kjo në këtë rast ishte tek pjesa e pritshmërive. Do të kërkoj kjo edhe ato propozime që janë bërë edhe nga guvernatori në kuvend, pra që të hartohet një kuadër i plot ligjor për mbrojtjen e konsumatorëve? Për ta plotësuar, po themi. Po, ajo do jetë një hap i dytë, sepse hapi i parë është tashmë si do veprojnë me këto dy institucione dhe me një numër kaq shumë të madh kreditorësh, të cilët janë ende në proces të paqartë, do të themi. Pra ata kanë një informacion se çfarë do bëhet me ta, por jo në aspektin ligjor. Miratimi i kësaj rregullore i hap rrugë Bankës Qendrore që të procedoj me të gjithë këto kredite të këqija të cilat janë rifutur edhe një herë në pjesën e sistemit të institucioneve jo bankare. Në këtë kundërshtim, në këtë rast gjykojmë që institucioni qendror, në këtë rast siç është banka, tashmë e ka të përcaktuar ligjërisht procesin ose procedurën që do ndjeki. Hapi i dytë në këtë rast do jetë ndryshimi ose përmirësimi bazës ligjore ekzistuese, gjë e cila në këtë rast do rrisi pjesën e mbrojtjes ndaj qytetarëve. Ajo çka është parashikuar dhe çka është deklaruar nga ana e guvernatorit tashmë po bëhet ose po kthehet në realitet. Prandaj në këtë kundërshtim do themi që janë procese në vijim të zgjidhjes së këtyre problemeve që janë aktuale dhe që janë si probleme të cilat të mos përsëriten më ose të parandalohen në të ardhmen. Po është çka është e rëndësishme për të theksuar. Në këtë rast është dhe fakti që janë vërtet hapa shumë të mirë që po ndërmerren, si përcaktimi se procedure dhe përmirësimi i ligjit për ta mbrojtur gjithmonë edhe më tepër qytetarin, pasi ne kemi deklaruar gjithmonë edhe në analizat që kemi bërë në studion tuaj që qytetari i vetmi institucion që mund ta mbështesë, mund ta mbrojë qytetarin pikërisht institucionet publike dhe politikat publike, por në këtë rast do duhet që të ishte vepruar disi edhe më parë, pra për të mos i lënë problemet të agravohen në një numër kaq shumë të madh qytetarët dhe në nivele kaq shumë madhe dëmesh, duke qenë se janë procese të cilat janë ndjekur, pra nuk është se kanë qenë pa u ndjekur në këto 4 vitet e fundit. Zonja Nunaj, duhet ndalem tani tek Banka Qendrore Europiane. Tashmë prej vitesh epoka normave pranë zeros ka marrë fund. Por që prej 2019-ës kanë qenë vetëm në rritje të paktën nga Banka Qendrore Europiane, të njëjtën linjë kanë ndjekur dhe bankat e tjera për shkak të inflacionit të lartë dhe krizës së çmimeve. Tashmë pas 5 vitesh kemi një ulje të normës. Si gjykohet ky veprim? Sërish do themi që nëse do të analizojmë tregun financiar, ishte një veprim i pritshëm, pra institucionet bankare në zonën euro
e pristin një vendimarje të tillë nga ana e Bankës Qendrore edhe të paradeklaruar nga mbledhja e fundit e bordit drejtues të Bankës Qendrore, që mos gabojmë ka qenë diku në periudhën mars-prill të 2024-s, ku në të cilën u deklarua që do pritej të shikohej nëse kjo rënje inflacioni tregonte qëndrueshmëri ekonomike apo ishte një rënje inflacioni e cila ishte spontane. Dhe kjo nuk të rasti dha kohë Bankës Qendrore për të analizuar edhe më tej, duke marrë konsiderat që ekonomia në zonën euro është një ekonomi drejt qëndrueshmërisë, drejt e stabilitetit kryesisht pas krizës së madhe të pandemisë të 2020-s dhe post pandemie në vitet më pas, automatikisht Banka Qendrore gjykoi të arsyeshme që do bënte një ulje të normës interesi me 0.25% për tre elementet bazë të cilët marrin konsiderat këtë normë interesi. E para lidhet me uljen në normës bazë të interesit për depozitat, e dyta për kredit, që do thotë që kredit bën më të lira, ndërkohë për interes për depozitat do thotë që qytetarë do marrin më pak të ardhura, dhe treta në këtë rast në lidhje me normën e inflacionit të refinancimeve ose shërbime ndryshme financiare që bëhen. Dhe këto kanë kaluar nga 4% që ishte për depozita dhe për kredit në 3.75% për kaluar më tej në 4.25% për operacionet të rifitimit dhe 4.5% për kredit. Pra, kjo zbritje enorme është bërë për të treja zërat në këtë rast që lidhe dhe kjo e ndihmon në këtë rast procesin kredituar, sepse e që ka është rëndësishme është lecon kostot e humarit. Më madhe është pikërisht kostat e kredive, pra kostot e humarit. Duke lecuar do të je pak më tepër më frym lëvizjes së zhvillimit të tregut. Por gjithmonë Banka Qendrore përpiqet të jetë gjithmonë e kujdesshme dhe sërisht e nënvizon faktin që neve do jemi shumë kujdesshëm duke monitoruar tregun për parë ecurinë e zhvillimit të tregut në mënyrë që të shikojmë deri në arritjen e objektivit që është objektivi 2% objektivi i Bankës Qendrore. Megjithatë muajin e kaluar inflacioni u rrit në eurozonë nga një rënje që ishte në prill në maj arriti në 2.6%. Pra kishim një kapërcim. Do të thotë që lufta nuk ka përfunduar ende. Sërish, ne inflacionin. Kjo pjesa që tham e pas stabilitetit. Pra nëse neve do të referohemi që nga dhjetori 2023 ne kemi pasur një ulje të normës së inflacionit dhe bile në eurozonë norma e inflacionit ra më shpejt se sa në Shqipëri. Dhe ne në këtë rast importuar një inflacion të ulët dhe aktualisht Banka Qendrore Evropiane, duke qenë se edhe politika e saj monetare i referohet një numër konsiderueshëm vendesh, që janë të gjitha vendet e eurozonës, përpiqet të jetë shumë e kujdesshme ndaj lëvizjeve të tregut. Pasi aktualisht neve kemi disa kriza sërish, pra vizion, kriza e luftës Rusi-Ukrainë, kemi një krizë të re në mes luftës që bëhet në Izrael dhe palestinezëve, kemi sërish një krizë në ngushticën që zhvillohet për mos gabojm të atyre grupeve Huti, se mos të themi në gabim, të cilët në këtë rast e kanë vështirësuar kalimin e mjeteve të transportit në kanalin e Suezit dhe kjo ka sjellë sërish një rritje çmimi të përkohshme në naftën. E gjitha kjo në këtë rast e bën që Banka Qendrore, duke qenë se këto ekonomi rezonin, pavarësisht ndërlidhjes që kanë me veten e tyre, por njëkohësisht kanë edhe ndërlidhje me vendet e tjera për shkak të import-eksportit, do thotë që siç ato mund të importojnë një normë inflacionit të ulët ose një stabilitet nga vendet e tjera, njëkohësisht mund të importojnë edhe destabilitet. Ndaj Banka Qendrore përpiqet të jetë e kujdesshme. Dhe sërish në analizën që ne kemi bërë në studion tuaj, ne kemi thënë që edhe Banka Qendrore e Shqipërisë do presë një vendimarrje nga Banka Evropiane për të marrë sërish një vendimarrje nëse do ketë një ulje të normave të interesit. Dhe unë shikoj që edhe Banka e Shqipërisë do ta bëjë një ulje të tillë të normave të interesit, duke mbajtur më pas në 6 mujorin e 2 të 2024-s, si edhe Banka Qendrore gjithmonë në kontroll treguesit makroekonomik për të dëgjuar më pas nëse do kemi një ulje të dytë në fund të 6 mujorit të 2024-s apo jo. Afektohen kreditorët, kredimarësit shqiptarë që kanë kredit në euro, po themi nga kjo ulje normës bazë nga Banka Qendrore Evropiane? Pritet të ketë ndonjë efekt? Në këtë rast, kreditorët shqiptarë kanë filluar të zjedhin, pra kredit që merren në euro në Shqipëri janë kredit të cilat kanë tashmë një vlerë më të ulët, për faktin se shumë qytetarë shqiptarë, kryesisht ata që i kanë të ardhurat në lek, në momentin që e blejnë e likuidojnë kreditin në euro, automatikisht ato e blejnë më lirë euro dhe në të rast bëhet më e lirë.
Në këtë rast do duhet që të kemi edhe një ndërveprim nga ana e Bankës së Shqipërisë për të shprehur saktësisht se sa do jetë efekti që do kenë. Por prezumohet në këtë rast se ulja e normës interesit në Eurozonë mund të sjellë në këtë rast edhe një ulje të normat interesit për kreditë depozita edhe në Shqipëri. Megjithatë, nëse flasim në formë të përgjithshme, sigurisht rritja e normave ka penalizuar, po themi, ekonomitë, ka shtrënguar, ka të kurrë dhe konsumin në shumë ekonomitëve të ndryshme. Nëse do të kemi një qasje letësuese, po themi, edhe nga bankat të tjera qëndrore, pritet të gjallërohet ekonomia, të rritet kërkesa, si që është rasti i naftës, po themi? Aktualisht, nëse vijojmë sërish në analizën që bën edhe Banka Qendrore Evropiane në deklaratat e saj, shikohet në këtë rast që kemi një stabilizim të tregjeve, kemi një kohësisht një rritje të pagave, kërgjësisht të punojësit, kërgjësisht në zonën euro, sepse ato analizën të e marri, por në vijojmë edhe në zonat të ndryshme, në vëndet të ndryshme të botës. Dhe kjo ka bërë në këtë rast që qytetarët apërbalojnë disi më letë krizën, ose pasojat e krizave. Pasi rritje të ardhme, do thot që ato automatikisht rrishën edhe pjesën e konsumit. Në këtë rast është rëndësishme në këtë rast edhe pjesa e biznese, të cilët kanë ardhur duke forcuar dhe duke dalë nga kjo periudhë post-krize, do të quajmë, pra post-pandemie, dhe janë edhe më tepër të ndikuar nga një rënje e papunësisë që ka qenë ndjeshme në këto 25 vitet e fundit, i kjo ka bërë në këtë rast që ky stabilitet i ekonomisë të sjellë stabilitet edhe në vetë familjet ose në vetë buxhetet individuale. Në këtë kundërshtim do themi që vetë stabiliteti që neve po importojmë nga Europa, gjykojmë në këtë rast që do aplikohet ose do zbatohet ose do sillet edhe në Shqipëri, e cila në këtë rast gjykoj që do jetë edhe më prudence dhe për të gjithë ata qytetarë shqiptarë në këtë rast që janë pjesë e procesit të kreditmarrjes dhe do t'i bëjë këtë kredit gjithmonë në këtë rast edhe më të lira dhe do të nxisë edhe më tepër, mund të krijojë element për të nxitur edhe më tepër zhvillimin e ekonomisë. Sigurisht do të kemi mundësi që të ndjekim dhe në vijim se si do të jetë reagimi edhe nga bankat e tjera, përfshirë Bankën e Shqipërisë. Zonja Nuna, ju falenderoj shumë që ishit sot në Money Report. Ishte kënaqësi.